Gjukat e posashme ka konfiskuar disa pasuri i deputetit të partiz demokratike në qarkun e beratit Kasem Mahmutaj. Në favor të shtetit kanë kaluar tok trual, një automi dhe apartamenti me dyshimi se kanë prej ardhjen ga aktiviteti kriminal. Mahmuda është deputeti par që i konfiskojt pasuria me kërkes të përhujës të posashme spak, pas i vlajti Gazmen për subjekt i operacionit forca e ligjit. Ajë një e si person me precedent kriminal dhe është dënuar me 25 vite e, e që lirje, për trafik droge dhe shfrydzim prostitucioni në shtetin e Italis. Gjukata ka konfiskuar në total 22 pasuri që janë në prosit të gazmend Mahmutaj, familjarve apo lidhje miqësore shoqërore të ti. Referuar vendimit të gjukatas, tre vëlezrëve Mahmutaj janë sekwestruar apartamente, automite dhe disan tërtesa që janë ende në proces legalizimi. Pasurit janë në emër të vëlezrëve gazmend behar dhe Kasëm Mahmutaj. Operacioni Forca e Ligjit i dërgoj formularin për deklarimin biburimin e të ardhurave, Mahmutaj më 18 shkurt të vitit 2020, operacioni forcaj ligjit nisi në janar të vitit 2020, ku për gjatë një viti, evidentoj rreth 1500 pasuri të dyshim nga të cilat 523 u sekwestrua me vendim gjykate. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.